Sigurisht që ka dhe oficerët e dinin, po? Ka dhe shpërim që kemi të, ky grup i trafikut të drogës dhe grupet tjera kanë shumë lidhje në policinë e shtetit, kanë shumë njerëz të cilët janë në bordoron e këtyre grupeve kriminale, që paguhen prej tyre dhe i kanë rrogat më të larta se sa në policinë e shtetit. Njëkohësisht kanë edhe të afërmtë dhe familjarët e tyre që janë akoma në punë në policinë e shtetit. Unë po e sjell dy raste konkrete që kanë të bëjnë me ngjarjen aktuale. I shefi komisariat të Pelen dhe më pas shefi i rendit Vlorë, Aki Hasanbegu, që është arrestuar një vit më parë nga krimet e rënda, është aktualisht në arrest, shtëpie dhe ka një familjar të tij që është në punë në policinë e Vlorës në drejtorinë e kufirit. Po nëse mos e çështja e dekonspirimit është e dekonspirimi, po themi për informacion që merr të dekonspirohet. Ndërsa agjenti tjetër që është prapë arrestuar nga krimet e rënda, që është njëri shumë i afërt i Kohilet, që është aktualisht i kërkuar i tjetër dhe së bashku kanë dhe kanë edhe ta njëri shumë të afërt në komisarin në portin e Vlorës. Po them për pikat ku mund të largohesh, ku mund të ikësh. Apo këto si kanë ditur policët e thjeshtë, kjo është çështje që i ka ditur SHKB-ja. SHKB-ja nuk e di se kush është në punë policinë e shtetit, janë policinë e shtetit në punë të gjithë këta që them unë. Po pra, po nuk kanë akses kur bëhet fjalë për arrestim. Përveç kësaj, kanë njerëzit, disa prej këtyre të arrestuar të kërkuarve janë në Tiranë. Si janë në Tiranë? Janë në Tiranë, i ke këtu, i ke ote Zoguizi, ote Loseli, ta të tre që po kërkohen? Disa prej të kërkuar. Unë po them ja 2-3 të paktën të kërkuar, janë në Tiranë. Edhe djemën ka qenë Tiranë, një ditë para arrestimit, dy nga kërkuarit kanë qenë së bashku duke pirë kafe këtu në Tiranë. Ju keni folur këtu 2 javë ose 3 javë më parë për ja